Shumë faleminderit të gjithëve për urime. Jam shumë mirënjohës që më shihni si deputet, por asgjë s'kam provuar. Duhet numëruar çdo votë. Siç u numërua çdo votë e partisë, ashtu duhet numëruar çdo votë e çdo kandidati. E jo vetëm që dal unë fitues apo të kem unë në numrin e votave të mia, por që të marrë kuptim vota e popullit. Siç mori kuptim vota e popullit për partinë politike, tani janë vendet e përcaktuara të partive politike në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, ashtu duhet marrë kuptim edhe vota e popullit për çdo kandidat. Një lutje kam tani që procesi është në nisje të tij, e që e bëra edhe në nisje të procesit tjetër, lutja ime shkon për numëruesit e votave, do doja që të numëroni drejt dhe korrektësisht çdo votë. Mos u bëni pjesë e proceseve që në fund të tyre do t'ju përballen me ligjin. Gjithsecili nga ne ka mundësinë edhe të kontrollojë online tani numërimin e çdo kutie votimi, po edhe të marrë videot e çdo kutie votimi të numëruar, pra fletëve të votimit të skanuara në kamera. Kështu që është e kot, është e kot çdo përpjekje për t'ia marrë njërit e për t'ia dhënë tjetrit, për t'ia marrë tjetrit e për t'ia dhënë një tjetri, është e kot. Është e kot, mendojeni. S'keni pse bëni pjesë e një procesi që në fund mund të ketë përgjegjësi ligjore për gjithë secilin që bën nga të tilla marifete. Duke filluar nga Kamza e deri në njësi numër 5, që është njësia ku unë jam. Do ju lutesha shumë. Kini vath në vesh këtë gjë, sepse me thënë drejtën, ka shumë vlerë integriteti i këtij procesi deri në votën e fundit. Deri në votën e fundit.